Për fatësu e si i larti bëjës për politikë të jashme, Josef Borrell ka konfirmuar se Kryeministri Kosovës Albin Kurti dhe presidenti i Serbis Aleksandr Vucic do të takohen më 27 shkurt në Bruxelles. Borrell njoftoj se në këtë takim pritë të diskutohet për planin franco gjerman A i thasë është person që kjo plan do të pranohet në mënyrë që të normalizohen mardhënjet mes Kosovës dhe Serbis. Well, I met President Vucic from Serbia and also Prime Minister Kurti from Kosovo. E kam takuar presidentin e Serbis, Aleksandr Vucic, dhe kryeministrin e Kosovës, Albin Kurti. Do të takohem me të dy me njëzët e shtatë shkurt në Bruxelles, po i kam ftuar ata që të vinë dhe të diskutojnë gjatë gjithë ditës, sepse kemi një propozim në tryez dhe unë shpresoj se ata do të pranojnë këtë propozim si një menyr për të normalizuar mardhenjet e tyre. Borrell tha po ashtu se Serbia nuk është duke u harmonizuar mjaftueshëm me politikat e jashme të bashkimit evropian. Serbia nuk është duke u harmonizuar me politikat e jashme të bashkimit evropian, atë sa ne do të dëshironim dhe kjo është pjesë e bisedimeve dhe angazhimit ton me Serbin. Javë më parë, Kryeministri i Kosovës, Albin Kurti, tha se e pranon në parim planin Franko-Gjerman dhe sa i është projekti mirë për të ecur për para.